Doktor, ata, tani... ata gringot janë mësuar, je vëmë këtu për në çdo gjë, që ti thon, ti thon ose bëj auditit. Arjan, nuk kanë si farësh, nuk kanë si farësh sa ndodhi, certifikoni zgjedhjet. Amerika nuk është kundër votës lirë. Ja, pra, dhe besoj se nuk është kundër votës lirë në Amerikë. Jo, edhe Escobar e qartësoi në mënyrë eksplicite. Se Amerika bazohet tek vota e shqiptarëve, çka mu duk se pat një rektifikim të thirive që i bëhen që mos votoni Berishtë, mos votoni kështu. Jo, bileja për kundra, se a i arriti tha fa dhe një tjetër, që nuk e di se pëse nuk e luaj të t'ju. A i përgjish hapu gazetarës, kër i tha si keni mardhëni me Diramët, a i tha ne nuk kemi mardhëni me një person është një përgjishtë. Pikrisht, pikrisht, kjo ishte sqarësimi, po. Po, pra, po, ajo është ajo që thuhet në për... E vërteta është që... Problemi është, ne atë lexojmë ato që nuk thuan. E vërteta është që Edi Rama, unë po e përcjell atë Arja. Kë? Edin. Si po e përcjellni? Po ishni nga pushteti? Absolutisht. Po e largoni nga pushteti? Ju, këtu do jini, unë do e përcjell. A duhet gjarë e shekullit, sigurtarisht të bësh atë. E besoni përcjell, Zoti Berisha, që po e përcjellni? E besoni vërtet? Unë e ndjej, jo besoj. E ndjej me gjithë qenjen time që do e përcjell. Okej. Ajo është gjithë, e vërteta është kjo.